Muhamedi alayhis salam thot dijen kërkoje qoftë edhe deri në Kinë. Prej Arabi Saudite deri në Kinë nuk është që është aq afër, po të kthehemi 1420-30 vjet mrapa, e ku mujna me mrri me pas një ide se sa është e rëndësishme dija. Element tjetër është se unë kam vitet shkollë, të shkollës, ose unë kam vitet jetës, aq sa një pjesë e kolegëve të mi në shkollë, mësimdhënës, po thuaj se kanë vite me ditar në dorë. Kështu që në një në njërën anë është synim shumë i madh, për dikën mund duket diçka gati e paarritshme, po thjesht dikush ka edhe përvojë edhe punë ose angazhim ose çka do tjetër, sa ndoshta na tre që po e realizojmë bashkë këtë, këtë emision edhe tjerë që do të marrë, ndoshta vitet e 20, 30, 5-6 njerëzve, mi bo bashk, nuk bojnë sa vitet e dikujt që ka dhonë kontribut ose ka realizu diçka profesionale ose.